Autoritari Milorad Dodi ka ripërsëritur qëndrimin e tij se nuk do të lejoj heqjen e vizave me Kosovën. Presidenti ultranacionalist i Republikës Srpska, entiteti serb në Bosnjë e Hercegovinë, ka thënë se nuk e njeh pavarësinë e Kosovës dhe nuk mund të njohë dokumentet e lëshuara nga qeveria Albin Kurti. Këto komente Dodi i ka bërë pasi që emisari special i Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor, Manuel Sarrazin, tha se nuk do të ketë karamele për Dodikun për zhbllokimin e marrëveshjes për heqjen e vizave me Kosovën, e arritur në kuadrë të procesit Berlinit. Por autoritari Dodi ka theksuar se nuk do ta bëj këtë edhe sikur emisari i Berlinit t'i falte atij gjithë Gjermaninë, duke u pamundsuar kështu qytetarëve të Kosovës udhëtimin pa viza në Bosnjë-Hercegovinë. Paçkase kryeministri Albin Kurti njoftoi se qytetarët e vendeve fqinj mund të vinë në Kosovë vetëm me letë njoftim nga 1 janar i vitit 2025. Edhe po të ma japësh gjithë Gjermaninë këtë dhuratë, nga unë nuk do ta marrësh. Ju dhe satelitët tuaj kërkoni të na jepni leksione, por nuk funksionon kështu, ka deklaruar Dodik në një konferencë për shtyp në Sarajevën lindore. Përkundër marrëveshjeve e të arritura në kuadër të procesit Berlinit, qytetarët e dy vendeve aktualisht duhet pajisen me viza për të lëvizur në vendet respektive. Mirpo kryeministri Kurti në marginat e samitit Berlinit ka deklaruar se nga 1 janar qytetarët e Bosnjë-Hercegovinës do të mund të hyjnë në Kosovë vetëm me letër njoftim. Por ndryshe nga qytetarët e Bosnjë-Hercegovinës, nga kjo datë qytetarët e Kosovës nuk do të mund të lëvizin pa vizë në Bosnjë-Hercegovinë, për shkak se Republika Srpska nuk e lejon një gjë të tillë. Për ta ndaluar këtë, ajo përdor veton që ka në presidencën tri palëshe të Bosnjë-Hercegovinës: bosnjake, serbe dhe kroate. Regjistrimet e bisedave dhe korrespondencave mes zyrtarëve të lartë të listës serbe dhe njerëzve më të afërt të kryeministit të Kosovës Albin Kurti shpalosën edhe një herë të vërtetën për bashkëpunimin e kundërshtarëve të zëmëruar në mes të njerëz prej krizave më të mëdha që ka prekur Ballkanin. Dhe duket se bashkëpunimi i qeverisë serbe pra përfaqësuesve të saj me përfaqësuesit e qeverisë Kosovës ka qenë shumë aktiv, ndërsa qytetarët në veri dhe në jug të lumit Ibër shtrohen me rëfime nxitëse për hasmëri. Prej një viti, mediat e Prishtinës kanë publikuar vazhdimisht bisedat e zyrtarëve të lartë të listës serbe, Slavko Simić dhe Mimoza Kusari Lila, kryetare e grupit parlamentar të lëvizjes së vetëvendosje, lideri së cilës është kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Bisedat e publikuara kanë hapur kutinë e Pandorës dhe kanë shkaktuar shpërthime retrogresioni, së pari në radhë të opozitës në Prishtinë, por kanë ngritur gjithashtu edhe një herë tjetër pyetjen, çfarë po ndodh pas dyerve të mbyllura, ndërsa politikanët nga të dy palët po trembin njerëzit me luftë. Në muajin korrik të vitit kaluar, një bombë mediatike në publikun e Kosovës i hoi si një regjistrim një bisede mes Kusari Lilës dhe Slavko Simić, mes të cilëve ka ndërhyrë dhe krye terroristi Milan Radojčić. Në vazhdim të bisedave të publikuara më vonë, mësohet se Kusari Lila pati folur plot 5 herë me Milan Radojčićin, por dhe Simić kishte kërkuar asaj që lista serbe dhe qeveria e Kosovës të kenë marrëdhënie partneriteti. Përpjekjet për të mohuar audio regjistrimin nga ana e shefes së vetëvendosjes nuk vonuan të vinin, teksa regjistrimet përfunduan në publik. Nga ana tjetër, një foto e siguruar nga Krik në vitin 2019 tregon një takim të fshekt mes biznesmenit dhe lobistit i njohur kosovar Bexhet Pacolli dhe njeriu me ndikim të nëntokës serbe Milan Radojčić, i cili dyshohet se ka marrë pjesë në vrasjen e Oliver Ivanovićit, me ta ishte edhe Goran Rakić. Si që i shpjegoj aso kohë gazetarve, burimi që siguroj foton, takimi në një jakt u zhvillua në verën e vitit 2017 dhe pako më pas Pacolli bëri një kthes befasuese, la partnerët e më parëshëm politik duke u bashkuar koalicionit të Ramush Haradinajt dhe u bë ministri jashtëm. Më pas Pacolli u mbrojt se takimi ishte aksidental, por edhe politikani dhe lideri ushtrisë shërimtare të Kosovës Hashim Thaçi vazhdimisht i është referuar ish kryeministit Kosovës Ramush Radinaj, si miki Milan Radojčić. E kam takuar Radojčićin teksa ishte së bashku me presidentin Hashim Thaçi në zyrën e tij. Nuk kam përse ta fshe, ka deklaruar Radinaj duke komentuar disa nga akuzat për miqësinë e tij me Radojčićin.
Ambasadori e shteteve të bashkuara në NATO, Julian Smith, ka deklaruar se për parimin në dialogun për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi, nën kujdesin e bashkimit e Europian, është shumë i rëndësishëm për ecjen për parat Kosovës, posaçërisht kur bëhet fjalë për programin e NATO-s të partneritetit për paqe. Jemi të kënaqur që kemi parë interes të madh nga Kosova për t'ju bashkuar partneritetit për paqe. Por mendoj se miqtanë në Kosovë i kanë dëgjuar thirrjet tona të zëshme dhe të qarta. Ne duam që ata të vazhdojnë të investojnë në dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian, ka theksuar ambasadori e Shteteve të Bashkuara. Kosova synon të lëvizë sa më parë drejt antarësimit në NATO, duke filluar nga partneriteti për paqe. Qeveria e Kosovës ka krijuar edhe një grup punues për të përgatitur aplikimin për antarësimin në partneritet për paqe. Megjithatë, progresi në dialog është përmendur si kusht për Kosovën nga ambasadori amerikane në NATO. Duke folur para gazetarëve në prag të takimit ministrave të mbrojtjes së vendeve anëtare të NATO-s, Smith ka shtuar se angazhimin e Kosovës në dialogun për normalizimin e marrëdhënieve mbështesin aleatë të NATO-s dhe të Bashkimit Evropian, por edhe duke shtuar se interesi kryesor është stabiliteti në Ballkanin Perëndimor. Partneriteti për paqe është program i bashkëpunimit dypalësh ndërmjet shteteve partnere të NATO-s, i cili është krijuar në vitin 1994. Duke qenë se brenda NATO-s janë 4 shtete mosnjose, Spanja, Greqia, Rumania dhe Slovakia, atëherë rruga e Kosovës drejt përmbushjes së këtij synimi madhor vlerësohet të jetë tejet e vështirë.